Dikur, diku dashuruam dhe sot vetë u harrova. Por përjetesova atë, zonjëzën e bukur. Nga Pirro, Minella, Millona. Ulur në këndin tim, një dhomë ngrohtë, pak e ndriçuar. E unë shkruaj kujtimet e mia, mbaset fundit. Filloi në një ditë të largët, kur të dy rastisht u pam, duheshim ditë me radhë. Bënim njëherë një hap e një më pas, e duheshim ditë, nga hapi parë në të dytin, të rëmbeja puthjen e parë. Pastaj të tjerat pa fund. Diku në një dhomë të errët aty në një shtrat thjesht, u dashuruam. Madje natën zgjuar e kaluam. Në ato çaste askush nga ne nuk mendoi se ishte gabim. Thjesht përjetuam çastin, pasionin, ndjenjen. Dikur aty në atë dhomë të dytë marrosur, bëm dashuri. E nuk kishim kohë të mendoheshim. A ishte mëkat apo gabim që ne bëm atë natë pasionit shfrenuar? Jo, nuk kishim kohë të mendoheshim. Ishim vetëm ne të dy aty. Ato çaste që kaluam, u puthëm si mund të puthen dy të dashuruar. Atje qeshëm me të madhe, ndërsa ti hera herës qajen supin tim. Nuk pyesnin për botën që disa i quanin mëkat, kurse unë të përshpërisja rëzveshit, është fat që të kam ty. E kështu dashuruam. Ne të dy, e unë nuk të kisha grua me kuror dhe as më tepër edhe ti mua burrë të përbetuar para altarit. Për sytë e botës, disa na quanin të dashur, por ne ishim të dashuruar. Thjesht dy të dashuruar, si dy të rinj, pa vën kuror. Puthjet tona të shfrenuara. Buzët që eksploruan çdo cep të trupave tan. Nuk pyesnin për syt ziliqar të botës. Që na quajtën mëkatar. Kurse ne në botën ton rrëmbenim atë që na serviri fati ynë, që e kishim gjetur njëri tjetrin. Por vitet kaluan. Dhe tani po të lë letrën e fundit, ku parashikoj që një ditë, mbase si kje sot, mja me shi, e mbyllur, me re, e zymt, emri im do të shkruhet në ndonjë pllakë mermeri. Por koha do të bëj të veten, dhe jo shumë vonë, nga unë nuk do të mbetet asnjë kujtim. Mbase ndoshta për ndonjë mik të mbetur do të thot me një pshërtim të thellë në një cep lokali në bisedë me shokët e mi të dikurshëm. Iku i mjeri. Iku, sikur nuk ishte asnjëherë. Do të kalojnë vitet një pas një. Jam i sigur që askush nuk do të kujtohet vit, më shikoj, e kam apo si kam emrin në pllakën e mermerit, am kam bir bari, nuk do të mbetet as emër. Asë një nishan. E matje, do të marrohet edhe emri im mjeran. Mbas e këto shënimet e mia të harruara në atë cirtarin e vjetër në fund të komos, dikujt mund t'i bje në dorë. Do t'i marrë mundimin t'a botoj këtë shkrim të... Ndo shta jam i bindur pa emrin tim se edhe i vetë do t'a ketë harruar. E me siguri, jam i bindur që do t'a përqena të shkrimin për atë zonjën dhe dikurshme që më dashurohi dhe u dashurova aq shumë. Por asnjë nuk do të kujtohet për mua. As emër, as nishan, as një gjurm nga ekzistenca ime. Por unë atje thellë do të qesh. Biles me zërin e ngjirur nga kohët e lagështa. Vërtet, vetë u harrova. Por, përjetësova atë. Zonjëzën time fisnike të bukur, vashëzën e rinisë së parë.